a për dojnë e bansh, gjithësim, ti që sënë? Ku i kjetë të gjithë hësh? Shka, e piva, një më bave, një. Da është dy mëre? Një mëre këta. Në. Qëta ty që i ka... Po më shpërtit mëre, shpërti jem. Shpërtes? Në. Ja i pak përbët një, e mama i bëtë një. Të maju në gjatë, të maju në gjatë. Po, ty ishe dekë këti. Po, ishe dekë. A për duke krejtë? Aha. A mua, në të fikur gjanë, se një reshtë gjë më kuaj. Krejtë. A pa? Këta shë nuk hive të për të mbazaj. Këta shë një duke krejtë, ta. Këta shë një me veshtë jam. Sko gaj, le. Krejtë. Ha? Që keni bre, unë i veshtë jam. Që keni jo. Që mua një, që mua këtë shtimë? A të fëllë me brikin? Ti mizën mas dishik? Aje brek, qo? Tharë se Monika të fëllë me neje, atë e kuptova që ja të thash a të fëllë me brikin. A që dush me dixin me fajnë mërë që? A më një mojë. Të tanë që të fërë një një, a të vërë me të tonë të tanë që të dimë një. E që doj, e njitha, njitha. Kipo e me e që mështë, përse? Në që tanë ja, po, përse të dojë një. Si që të tanë gjoha, e që të tanë gjoha? Po, të është akë të atë më plus të barin për një ve. Së të në lëme këqë, ma. Që kja? Brekend! Qo? Kasi të shurje. Hajte, moj. Të përkëthej anë ty, e. Shtime nga me lakë dhe patë, të në kryta pashtime. Kam të unë që në bumë ka më të jemi nëshë. Që kje plëk Amerikës, hajde. A, për shkëm të në taku dosë të të? Plëk Amerikës, të të shpresës. Shpresë? O e shpresë? Që me për një vish nëshë, këmë shëjtë krejtë, që të një anë? Këmë pakë, këmë të lypë, këmë të gjithë, këmë të pri krejtë, këmë të pri krejtë. Asë njësë këmë kalonë. Shive, shive, opa, etë, etë, etë. Albi, a ke shtu pesh, a ke një pesh? Kam bunë pesh. Edho unë. A po të bujnë fëstona? Edho. A i Halloweenit. Që t'ja pa në vëllë, pa. Pa, pa, mra pa të t'ka hija, ma. Po t'ka hija, pa. Mi hip që dhe 2 inches. Edho unë e sa që kam e rishalla mi hip në 4 cm. A shumë? Unë e këm blup, unë e këm jam dësu 5 kg. Brejtë, dhe i fund këm shku. Nuk është mund shme dhe i fund me shku edhe prapë se prapë me e modhe. Ta është nga mi e 4 cm ma të ngush me ma bo. Unë 5 kg e këm blup. Te i po që shumë bike fëstoni. O ti ja? Fëstonet dhe mi e këm blup. Kë hum, ti kë hum ma shumë se këtë basë kukjare. Bo. Se këtë kralë. Se? Se di jam të menu me hangër, pak kena hangër një këtë ditë. 5 kila këtë një, këtë një pensë. Ku vitin të ti pash pensë? Në ti, ku në që të rëbëndam. A ti pëshore? A më ki pati mu që më kaqë, ka jam kaj mua. E amon, edhe ti me hup një kil, 2 kil vrejhësh. Si e kit, i kit... No, duket ma fry ftyra pak, apo e ka ma të kërë. Mu ma shikon këtë ftyra, në hollon. Edhe mu, duke me keqë, këtë në bërë. Unë e ftyrë sonë e shosë, kër i shosë për të ftyrë ishtë... No, më hollohet krejtë, kush në ushëm duke ma e... Ma glatë. ...edhe ma happy, ma e ma glow, edhe? Kështu ti... Kështu e të softë më kohënë. Një maja zarja.